Në fillim të vitit 99, fshati Bellacër i Rahovecit banoi tërësisht nga shqiptar kosovar dhe kishte rreth 350 shtëpi me rreth 2800 banor. Shumë herët në mëngjesin e 25 marsit 99, tanket hyn në Bellacër dhe forcat serbe dhe të ujos i vun flakën fshatit dhe qellonin me breshëri armësh. Në një porrua, ushtria serbe gjeti 14 persona që ishin fshehur dhe i ekzekutoi brenda 1 minute. Ngjarja u pa nga shqiptari Sabri Popaj. Dëshmitari Isuf Zhuniqi ka përjetuar momente tmerri dhe ka parë vrasjen e shumë shqiptarëve. Më 25 mars ai vuri re një grup me 12 persona të përbërë prej 2 familjesh që ende ecnin përgjatë rrjedhës së porrojit. Këta njerëz nuk ishin përrritur ende në vendin ku donin të fshiheshin në nurën e kurudhore dhe policët serb ishin shumë afër prap atyre. Kur njëri bërtiti zjarr, 3 prej tyre hapën zjarr me automatik. Ata që u vranë në vend ishin burra, gra dhe 7 fëmijë, më i vogli 2 vjeç. Shumë më vonë Isuf Zhuniqi zbuloi se vetëm djali 2 vjeç kishte shpëtuar. Një mjek nga Bellacërka, Nisim Popaj, i tha kreut të grupit të policëve se ishin buq të thjeshtë dhe jo pjesëtar të UÇK-s. Si përgjigje, kreu i policëve i qelloi me armë dhe e vrau. Pastaj ai e ktheu pushkën në drejtim të nipit të mjekut, shëndet Popaj dhe e qelloi me një plumë në kokë, duke e vrarë edhe atë në vend. Edhe Isufi u kap nga policia serbe dhe i gjithë grupi i Zhuniqit prej rreth 65 burrash që ishin fshehur në porrojin e Belajës urdhëruan të zbrisnin poshtë në porrua dhe në atë moment policët urdhëruan të hapnin zjarr. Mandej të gjithë policët hapën zjarr me armë automatike. Zhuniqi u godit në krah dhe ra për tokë me burrat e tjerë mbi të. Ai ishte në gjendje të ruante vetdijen, por qëndroi pa lëvizur duke u shtirur i vdekur. Krismat vazhduan për rreth 5 minuta e pastaj Zhuniqi dëgjoi disa herë. Ky ende merr frym, pas së cilës dëgjonte një shkrepje të armës. Pas pak ai dëgjoi dikë që tha: "Mirë, tash janë të gjithë të vdekur, le të largohemi." Pasi qëndroi i shtrirë aty edhe 20 minuta, kur u sigurua se policët kishin shkuar, ai u ngrit. Pasi kqyri përreth, Zhuniqi identifikoi 41 të vdekur. Përveç këtyre, në porrua ndodheshin edhe 11 kufoma të tjera, emrat e të cilëve nuk i kujtoheshin. Varrimi i kufomave. Sabri Popaj dëshmoi se në mbrëmjen e 26 marsit, ai dhe gruaja e tij dhe një fëmijë u kthyen në vendin e ngjarjes dhe i nxorën kufomat në bregun e porrojit. Të nesërmen, ata i mbështollën kufomat me mbulesë plastike dhe batanie. Në mbrëmje, ata së bashku me të tjerët nga Bellacërka dhe Xërca filluan t'i varrosnin kufomat. Ishin gjithsej 38 kufoma. Popaj tregoi se 35 kufoma u varrosën në një varr të përbashkët, rreth 20 metra nga porroji, afër vendit ku ishin vrarë pranurës e kurudhore. 2 të tjerë, Isufi Popaj dhe Mehmet Popaj, babë bir, varrosën veças disa metra më larg me kërkesën e familjes së tyre. Popaj shkroi emrat e afërsisht 17 të vdekurve në copa të veçanta letre, të cilat i vendosin në shishe të vogla qelçi së bashku me kufomat. Ai gjithashtu bëri edhe një listë. Gjithsej u vranë 26 antar të familjes së tij. Popaj ndihmoi edhe në varrosjen e një grupi prej 13 vetave që u vranë të parët, si dhe 6 të tjerëve që dërgjeshin në kanalin që çon nga porroji në drejtim të Celinës. Popaj gjeti edhe 4 kufoma të tjera afër një druri aty afër dhe i varrosi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.